Në përkujtim të 76 vjetorit të kryengritjes së postribës, ish kryeministri Sali Berisha tha se Shqipëria është ende në rrezik për shkak të instalimit të partisë shtet. Në duar e një cubi që s'ka moral, që s'ka nderë, që s'ka asgjë, vjedh plaçkit qytetar shqiptar. Në konferencën për media, zoti Berisha tha se qeveria Rama varfëron shqiptarët duke lënë të vetmen alternative emigrimin. Çmimeve të larta të ushqimeve do të shtohet edhe rritja e çmimit energjisë elektrike, tha ish kryeministri, ndërkohë që mungojnë skemat reale të mbështetjes financiare për qytetarët. 800 kW 9.5 lek shkojnë 7600 lek. 400 kW me 42 lek shkojnë 16800 lek. Në total 24400 lek. TVSH-ja 20%, 4880 lek, domethënë totali i faturës 29280 lek. Shuma prej 29280 lek e konvertuar 170 lek 1 euro rezulton me 250 euro. Berisha shpangu komentet për Lulzim Bashën, i cili, si sot një vit më parë në pozicion e kryetarit të PD-s, vendosi të përjashtohej nga grupi parlamentar Berishën. Çdo mesazh ja përcolli kryeministri duke garantuar se do të vazhdoj të qëndrojë në politikë bazuar në kontratën që ka me qytetarët, pavarësisht nismave që Rama mund të ndërmarë. Në politikë, Sali Berisha nuk është as nga Edi Rama, as nga kërkush tjetër, po vetëm nga këta qytetarë. Nuk ka forcë në botë që të thyej kontratën e Sali Berishës me shqiptarët.